Ministre, as ministrat nuk po nuk po i pranojm përgjithësisht veta dhe me ardhmë u përgjigj para deputetëve, ne po parashtrojm pyetjen. Në këtë gjendje të rënd ekonomike, politike, sociale, ku shkak i kësaj ka qenë migrimi i 100.000 qytetarëve jashtë vendit, ku kemi gjenerata të tëra të rinjeve me shkollim të lartë, qoftë me diploma universitare në vendet e rajonit dhe më gjërë, të cilët janë të papunë dhe presin për punësim, ne kemi zyrtarë të lartë, duke filluar nga kryeministri dhe ministrat, të cilët mbajnë me shumë se 2 dhe 3 poste. Sa është kjo etike dhe morale? Dhe pyetja ka qenë kryeministrit, sa prej ministrave ty kanë më shumë se një vend të pune, ndërsa tash fundin në raportin e agjencionit antikorrupsion, delse 1.509 zyrtarë të lartë kanë më shumë se një vend të pune, 5 funksione janë 10 zyrtar, 4 funksione janë 31 zyrtar, me 3 funksione janë 312 zyrtar, 2 funksione janë 1155, që në total janë 1509 zyrtar të lartë të shtetit, të cilët mbajnë më shumë se 2 vende pune, ndërkohë që numri papunësisë është dikon 40% dhe siç thash ka gjenerata të tëra të cilat me doktoratura presin për një vend pune. Sa është kjo etike dhe sa është ligjore? Deputet